Përshëndetje të dashur fëmijë, jemi në lëndën matematik, klasa e dytë. Tema është dyfishi i numrave dyshifror. Dyfishi. Rikujtojni, kemi folur edhe më parë për dyfishimin e numrave. Atëherë, numri dyshifror 84. Hajde themi disa fakte, nxjerrim disa fakte për këtë numër dyshifror. E para, numri 84 ka 8 dhjetëshe. Është një fakt, të gjithë e dim. Numri 84 është numër dyshifror, po ka dhjetëshe dhe njëshe. Tjetër një fakt, numri 84 ka 4 njëshe, pra 8 dhjetëshe plus 4 njëshe. Tjetër fakt, është numër qift. Pse? E kujtojmë pak shpejt. Të gjithë numrat që i kanë njëshet 0, 2, 4, 6, 8 janë numra qift. Ja pra, përmendëm disa fakte për numrin 84. Numër dyshifror. Çfarë do bëjmë në vazhdimësi? Do kryejmë veprime me numra dyshifror duke gjetur dyfishin e tyre ose duke i dyfishuar ato. Në rastin e tabelës tonë, do gjejmë dhe 10 më shumë se dyfishi i tyre. Atëre, numri është 10. Cili është dyfishi numri 10? Kujtojmë, dyfish do të thotë ti shtosh edhe një herë vetveten. Fëmijë, kur ju keni nisur, po keni mësuar shumëzimin, kjo është e sigurt, por keni mësuar shumëzimin brenda numrave njëshifror, pra tabelën e shumëzimit nga 1 deri tek 10. Ju nuk keni kaluar akoma te shumëzimi i numrave dyshifror. Jemi me veprime të numrave dyshifror. Atëherë, nëse do ishim, shpreheshim me veprim shumëzimi, do thonim, dyfishi një numri do të thotë atë numër shumëzuar për 2. Po me qënë se ju s'keni bërë shumëzime me numra, akoma nuk keni mësuar shumëzimet me numra dyshifror, dyfishi mbetet tek ky përkufizim i thjesht. Dyfish i një numri do të thotë ti shtosh edhe një herë vetveten. Mos harroni. Shtoja edhe një herë vlerën që ai numër tregon dhe atëre ke marrë dyfishin e atij numri. Atëre numri është 10. I shtojmë 10 dhe vetveten plus 10. Sa do na dal dyfishi? 20. Po 20-ës, po t'i shtojmë dhe 10, 10 më shumë, na jep vlerën 30. Tjetër kur themi 10 më shumë dhe tjetër kur themi dyfish. Prandaj e kam vënë fëmijë që të bëjmë dallimin e shprehjes dyfisho dhe shprehjes 10 më shumë. Mirë. Numri 40. Kush është dyfishi numri 40? Shpejt e shpejt. Numri 80, sepse 40 plus 40 e barabart me 80. 80-ës, pra këtij dyfishi, i shtojmë dhe 10, do marrim vlerën 90. Mirë. Kemi dyfishin e një numri. Dyfishi i një numri është 60. Kush është ky numër? E gjeni dot? Si tham, dyfish do të thotë ti shtosh vetveten. Po ne tani e dimë dyfishin. Atëre, kur dim dyfishin dhe duhet të gjejmë numrin, veprojmë në këtë mënyrë. E ndajmë dyfishin në 2 pjesë të barabarta. Pra gjejmë 2 gjysmën, 2 gjysmat. Gjysma e numrit 60 kush është? Numri 30, sepse 30 plus 30 jep dyfishin, pra shumën 60. Ja pra, numri 30 na kishte dyfishin 60. Po 10 më shumë se dyfishi është numri 70 ose vlera 70. Një tjetër, dimë që 10 më shumë se dyfishi është
110, numri 180 ose shuma 180. Do gjejmë numrin, si do veprojmë. Këtu themi 10 më shumë. Në të kundërt, do vijmë me veprimin e kundërt fëmi, më pak, pra numrit 110 do t'ja zbresim 10. Sa do na dal? 100. Gjysma e 100-s është 50. Edhe njerë, dinim numrin ose shumën e përgjithshme 110, por jemi te kolona 10 më shumë, atëre duhet të gjejmë numrin fillestar dhe dyfishin e atij numri. Nga 110, po të heqim 10, marrim vlerën 100. 100, cili numër e ka dyfishin 100? Numri 50, sepse 50 plus 50 e barabart me 100. Ja pra, e gjetëm në rregull. Jemi në rregull, çdo veprim e kryem të saktë. Një tjetër ushtrim. Dyfisha të numrit 38, 55 dhe 83. Do gjejmë dyfishat e këtyre tre numrave dyshifror. Kujdesë, jemi tek dyfishat e numrave dyshifror. Fëmijë, kujdes. Në këtë ushtrim duhet të më dëgjoni me kujdes, sepse është një mënyrë shumë praktike që ju t'i gjeni me mend dyfishat e këtyre numrave, edhe pse janë dyshifror, mos u tremni. Nëse ndiqni këtë rrugë që unë do t'ju shpjegoj, ju do ta keni shumë të lehtë për caktimin ose gjetjen e dyfishave të këtyre numrave. Më ndiqni. 38, hapi i parë, pra numri të cilit do t'i gjejmë dyfishin, është numri dyshifror 38. Çfarë dim për këtë numër? Ka 3 vjeçe, 8 njëshe. Do kalojmë te përcaktimi i dyfishit. Hapi i parë e ndajmë në dhjetësh edhe në njëshe. Pra numri 38 ka 3 vjetëshe që e kanë vlerën 30 dhe 8 njëshe. Dyfishojmë secilën prej tyre. Pra, i dyfishojmë secilën nga këto. Dyfishi 30-s, fëmi, është 60. Dyfishi 8-s është 16. Mbledhim dyfishat e rendeve. Atëre, 60 plus 16, 76. Ta përmend edhe njerë më shpejt, se kështu ja u tregova hapasapi. Kemi numri 38, na kërkohet që këtij numri t'i gjejmë dyfishin. Hapi parë, e ndajmë në rende, 30 plus 8, 30 plus 8. Dyfishojmë secilën prej tyre, 30 dyfishi, 60, 8 dyfishi, 16. I mbledhim këto, 60 plus 16, marrim dyfishin 76, pra 76 është dyfish i numrit 38. Ndoshta ju duk pak gjatë, por nuk është gjatë. Nëse i bëni shpesh, e praktikoni më shpesh, dhe më pas thjesht e bëni veprim me mendje pa shkruar, të shikoni se do jetë shumë praktike fëmijë për të dyfishuar numrat. Një rrugë praktike për të dyfishuar numrat. Ja, në të njëjtën mënyrë do kryej edhe këtë veprim. Dyfishojmë numrin 55. Hapi parë, e ndajmë në rende. 50 plus 5. Hapi dytë, gjejmë dyfishat e tyre. Dyfishi 50-s 100, dyfishi 5-s 10. I mbledhim 100 plus 10, 110. Themi 110 është dyfish i numrit 55. Një mënyrë tjetër, duke e mbledhur këtë numër me vetveten. Fëmijë, ju rekomandoj diçka. Kryeni veprimet e mbledhjes edhe të zbritjes të numrave dyshifror dhe më shumë në kolonë her pas here, sepse ju ndihmon për t'i kryer shpejt ato veprime. Unë këtë veprime kam shprehur në kolonë gjatë. I kthejmë titullit të mësimit, do gjejmë dyfishin e numrit 83, numër dyshifror. Çdo të thot dyfish, që numri t'i shtosh edhe një herë vetveten. Pra 83 plus 83. Nga fillon veprimi mbledhjes, mos harroni nga njëshet. 3 njëshe plus 3 njëshe, 6 njëshe. Tjetër, mbledhim dhjetëshet.
80 plus 80, 160. I shënojmë. Mbledhim njëshet, shumën e njësheve dhe dhjetësheve, 6 plus 160, 166. Dhe themi, dyfishi numri 83 është 166. Mirë, pra janë një rrugë tjetër për të gjetur dyfishin e numri dyshifror 83. Kalojmë në një tjetër ushtrim. Dyfishon numrat e boshtit. Hajde bëjmë dyfishimin e numrave dyshifrore në këtë rast me mend. Filloj. 0 është numër pa vlerë. 5 plus 5, 10. Të dyfishosh do të thotë ti shtosh edhe një herë vlerën e kësaj vetveten. 10 plus 10, 20. 15 plus 15, 30. 20 plus 20, 20. 25 plus 25, 50. Dhe 30 plus 30, 60. Fëmi, i lexoj një qik këto dy vargje numerike, pra numrat e shënuar në bosht dhe dyfishat që ne krijuam më poshtë. Më ndiqni, boshti numerik fillon nga 0. Me sa hapa ka përcen, pra çdo segment, sa e ka largësinë, sa njësi? 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Atëra, e kemi distancën me nga 5. Lexojmë vargun e dyfishave që krijuam. Në 0 fillon fëmijë, 10, pra që ka hapësira me nga 10, 20, 30 dhe kështu me radhë. Çfarë vëmë re? A vini re diçka? Vargu i numrave që u përftua nga dyfishi i shumë fishave të pesës, numrat lartë i kemi shumë fishat të pesës, mos harroni, shtohen 5 nga 5. Pra, ky varg që u përftua nga këto shumë fisha, na doli një varg me shumë fisha të numrit 10. I shohim, të gjithë e kanë shifrën e njësheve 0, pra janë shumë fisha të numrit 10. Atëre, nxjerrim një rregull, nxjerrim një fakt, themi një fakt, e lexojmë së bashku. Dyfishi shumë fishave të numrit 5 është gjithmonë numër me dhjetëshe të plota. Edhe njerë, dyfishi i shumë fishave të numrit 5 është gjithmonë shumë fish i numrit 10, ose numër me dhjetëshe të plota. Ja pra, zbuluam dhe një fakt. Dyfishi i numrave nga 1 deri tek 9 është gjithmonë numër çift. Si tham, nëse mbledhim dy numra tek, shuma del çift. Nëse mbledhim dy numra çift, shuma përsëri del çift. Po numrat nga 1 deri tek 9, kështu i kemi ne fëmijë. 1 plus 1, 2, 2 plus 2, 4, 3 plus 3, 6, 4 plus 4, 8, 5 plus 5, 10, 6 plus 6, 12, 7 plus 7, 14, 8 plus 8, 16, 9 plus 9, 18, numrat 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, janë të gjithë numra dyshifror. Ja pra, dyfishi numrave nga 1 deri në 9, na dilte numër dyshifror. Zbuluam dy fakte, për dyfishin e shumë fishave të pesës dhe për dyfishin e numrave nga 1 deri tek 9. Mirë fëmijë, pak nga pak po vijmë tek problemat. E dimë që në fund, gati të çdo mësimi, ne zgjidhim edhe nga një situatë ose formulojmë edhe nga një situatë problemore. Në rastin konkret, ne do zgjidhim një situatë problemore. Cili është, hajde lexojmë bashk. Kujdes, hapi i parë, lexojmë me kujdes problemën. Të dashur fëmijë, leximi është shumë i rëndësishëm
ju nuk mund ta zgjidhni saktë një situatë problemore, ose ju nuk mund ta zgjidhni saktë një ushtrim nëse nuk përqendroheni në leximin e kërkesës. Kujdes, këshillë, lexoni me kujdes çdo kërkesë. Nëse ju lexoni me kujdes, rezultatin do ta keni të shkëlqyer. Vazhdoj me problemin. Klasa e dyta bleu 55 lule për festën e 1 qershorit. Klasa e dytë B bleu 2 fishin e luleve të klasës së dyta. Sa lule blen të dy klasat? Leximin e bëmë korrekt, të qartë. Hapi 2, nxjerrim të dhënat. Hajt, të dhënat i kemi në të njohura dhe të panjohura. Çfarë njohim nga kjo që lexuam? Çfarë na jep problemi? Që klasa e dyta bleu 55 lule, kurse klasa e dytë B 2 fishin e luleve të klasës së dyta, pra 2 fishin e 55-ës. Çfarë nuk dim? Sa lule blen të dy klasat, të dyja klasat. Kjo pikë pyetja është pikërisht e panjohura. Kalojmë tek zgjidhja. Zgjidhje. Ky është një problem që ka dy kërkesa. Pse? Sepse ne e dimë që klasa e dytë B bleu 2 fishin e luleve të klasës së dyta. Po sa është 2 fishi? Sasia sa është? Duhet të gjejmë këtë dhe më pas sasinë e të dyja klasave. Vazhdojmë. Sa lule bleu klasa e dytë B? 2 fish do të thotë, t'i shtojmë dhe një herë vetvete, mos harrojmë. 55 plus 55, 110 lule. Kërkesa e dytë, sa lule blen të dy klasat? 55 plus 110, 165 lule. Japim përgjigje, të dy klasat blen 165 lule për festën e 1 qershorit. E paraqitim skematikisht zgjidhjen. Kë kemi gjetur këtu 55 plus 55? Lulet që bleu klasa e dytë B. 2 fishin, kujdes, 2 herë 55-a. Atëre, ky 2 fish na doli 110. Tani do gjejmë lulet që blen të dyja klasat, e dyta A, e dyta B. I bashkojmë në një bashkësi të vetme, pra kjo bashkësi tregon të dyja së bashku, i mblodhi lulet e të dyja klasave së bashku. Çfarë veprim do kryej? 110 klasa e dyta A plus e dyta B ndjes plus 55 lule të klasës së dyta A, shuma është 165 lule. Ja pra, paraqitja me skemë e zgjidhjes së problemës. Mirë fëmijë, kemi ardhur pak nga pak në fund të mësimit. Ju falenderoj që ju kisha pjesë. Mirupafshim!